Jemi kthyer në pjesën e tretë, do të flasim për studentët, për ata që do të jenë më saktë studentë të ardhshëm, janë maturantët të cilët janë tashmë në momentin e tyre më delikat, sepse janë duke u menduar për të vendosur ku do të studiojnë, në cilin universitet të Shqipërisë do të studiojnë, në cilën deg do të zgjedhin. Aq më tepër duke pasur parasysh edhe datën 29 korrik deri në 3 gusht në portalin U Albania, në të cilin ata duhet të aplikojnë në lidhje me universitetet të cilat do të ndjekin. Ne do të flasim sot me përfaqësues të njërit prej universiteteve më të rëndësishme private në vend, siç është Universiteti Mesdhetar. Ai është një universitet i cili tashmë bën 11 vite që operon me 3500 studentë dhe që ndërkohë ofron plot programe studimi në 3 fakultete të ndryshme. Unë do të prezantoj të ftuarit që kanë ardhur sot në studio dhe për të marrë më pas informacion prej tyre. Kam kënaqësinë të kem në studio profesor doktor Adrian Civicin, rektor i Universitetit Mesdhetar të Shqipërisë, mirë se erdhët, dhe zonjën Zirina Lamro, drejtore e marketingut pranë këtij universiteti. Mirë se erdhët, faleminderit që jeni këtu. Le të ndjekim fillimisht një spot prezantues të Universitetit Mesdhetar të Shqipërisë dhe më pas kthehemi në studio me të ftuarit. Universiteti Mesdhetar i Shqipërisë projekton të ardhmen, sot me 3 fakultete dhe 31 programe studimi. Bashkohu dhe ti komunitetin tonë të studentëve, mund të zgjedhësh ekonomi, drejtësi ose shkenca psikosociale. Këtë vit hapen për të parë programe profesionale 2 vjeçare për teknologji informacioni dhe aplikime informatike. Eja dhe ti në Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë, bashkë në temë të ardhmen. Ky ishte informacion shumë i përmbledhur në pak sekonda, siç mund të jetë një spot publicitar, por aty të tërheqin vëmendjen shumë detaje dhe shumë të dhëna. Ndoshta ta nisim nga ajo që ishte më interesantja, pikërisht programet e reja të studimeve 2 vjeçare, profesionale. Ishte shumë interesante e gjitha dhe unë ju komplimentoj për këtë, por dua të di më tepër, sepse me siguri ka plot interesuar për to. Të zgjedhësh sot një universitet, natyrisht që do ta zgjedhësh nga të parë për cilësinë dhe për standardet, për seriozitetin e tij, po mbi të gjitha do të zgjedhësh profesionin e ardhshëm që ti do kesh. Dhe sot, sidomos tani në periudhën e mas Covid-19, ka filluar një erë e re, do thoja, që ka të bëjë me digitalizimin, me informatikën përgjithësi, me gjithë inteligjencën artificiale dhe shumë elementë tjerë të kësaj natyre. Dhe natyrisht një profesion i tillë është për momentin, po do jetë akoma më tepër në të ardhmen një nga profesionet më të kërkuara, sidomos dhe në Shqipëri. Dhe pikërisht për të përgjigjur kësaj nevoje që ka tregu në Shqipëri, për të përgjigjur kësaj tendence të zhvillimit dhe kërkesave të shumta që kanë maturantët që fillojnë universitetin, Universiteti Mesdhetar i Shqipërisë këtë vit ka hapur degën e re të programit 2 vjeçar në informatikë ekonomike dhe informatikë biznesi dhe teknologji informacioni, që përgatit specialistë dhe ekspert të nivelit lartë, 2 vjeçar, pikërisht në këto fusha, natyrisht të diversifikuara pastaj në 9 fusha, sipas nevojave që kanë bizneset, që ka administrata, që ka gjithë jeta ekonomike, do thoja, e vendit. Ai diplomohet në fund fare si një specialist i mirëfillt apo jo? Është diplomë universitare, por në përputhje me ligjin e arsimit të lartë dhe me kornizën e diplomave në Shqipëri, është diplomë universitare profesionale. Dhe pikërisht këta lloj ekspertësh dhe këta lloj specialistësh e përgatitur në disa laboratore moderne me gjithë pajisjet e duhura, me një literaturë bashkëkohore, kemi parasysh që literatura në fushën e informatikës evolon shumë shpejt dhe ne mundohemi të përgjigjemi jo vetëm në shqip, po edhe në anglisht ose në gjuhë të tjera, duke gjetur literaturën më të mirë, duke pasur pedagogët të përgatitur në këtë fushë. Ajo që është risi në rastin e ligjit 2 vjeçar profesional që ne kemi hapur, është një pjesë e madhe e orëve të mësimit dhe praktikave do zhvillohen në disa nga qendrat më të mëdha të shërbimeve informatike në Tiranë. Drejtimi profesional, elementin kryesor ka praktikën, sepse këta specialistë janë shumë prezent sot në biznese. Duket sikur pikërisht ajo që i ka munguar deri më sot universiteteve shqiptare. Në fakt, përveç se i ka munguar, do të thoja, deri diku pasi është munduar që gjithë tregu ta kompensoj me sistemin bachelor, mendoj që
Kjo risi është një mundësi e mirë për gjitha ata maturantë të cilët nuk plotësojnë kriterin ligjor të mesatarës së vendosur nga Ministria e Arsimit për të ndjekur studimet bachelor. Pra, ndjeka këtyre programeve nuk kërkon një mesatare, por nga ana tjetër jep mundësinë çdo të riu i cili për një sër arsyesh nuk ka arritur që të kapi këtë sistem pikësh, që të jetë i denjë dhe i aftë për tregun e punës, duke mbajtur një diplomë universitare, por në fusha që në fakt e tregoi dhe periudha e karantinës janë mjaft të kërkuara dhe nga studimi i tregut që është bërë nga ekspertët tanë, sepse ky program nuk është se erdhi rastësisht, ka ardhur mbas një studimi të gjatë të bërë në treg, rezulton se pikërisht teknologjia e informacionit dhe aplikimet informatike kanë një gap ose kanë një sër mungesash në treg. Dhe për këtë arsye, ose ata që ndjekin janë me një diplomë universitare dhe janë të mbi kualifikuar, ose në kompani ka mungesa. Dhe për këtë arsye, mendoj që është një mënyrë shumë e mirë për të bërë profesionistët e së ardhmes të denjë për tregun e punës, i cili pikërisht në këto fusha ka nevojë më shumë se kur për këta lloj profesionistë. Kështu që nuk është nevoja të kenë një mesatare shumë të lartë për të hyrë dhe për të ndjekur këto lloj studimesh 2 vjeçare. Absolutisht jo. Më pas dalin profesionistë edhe hyjnë te ato profesione që janë nga më të kërkuarat aktualisht, kanë mundësi të bëjnë një karrierë të mirëfillt, madje të kenë një biznes të tyre shumë të suksesshëm. Ne kemi vënë një slogan bile për këtë, që 2 vite studim për më shumë punësim, sepse ndonë njëherë që mund të studiosh gjatë, po ndërkohë nuk e hapësirën në tregun e punës. Kurse këto lloj profilesh e kanë të sigurt sepse sot të gjithë kanë nevojë për një IT që unë personalisht i quaj IT si mjekët, nëse mjekët na shërojnë na kurojnë trupin, sot pa një IT nuk punon dot. Është mjeku i kompjuterit them unë, pa të nuk bën dot. Është e vërtetë. Edhe në ato që deri para disa vitesh dukeshin të pamundura që të mos ketë nevojë për IT, për specialistë informatikës, për aparatura elektronike të gjitha llojeve, dhe mos fushën e mjekësisë, po edhe në shumë shërbime të tjera. Pra, sot IT-ja duhet konsideruar, specialisti i IT-s që ne përgatisim, nuk është vetëm një informaticien, po është një ekspert dhe specialist i teknologjisë informacionit dhe digitalizimit që mund të punojë në çdo deg dhe në çdo sektor të ekonomisë, shërbimeve apo tregtisë. Dhe një përgëzime për këtë ide, për këtë risi, jam e bindur që do t'i krijohen mundësitë edhe shumë maturante të cilët nga kontakti drejt për drejt që ne kemi. Cilat janë degët e tjera të preferuara në Universitetin Mesatar të Shqipërisë? Duke referuar dhe numrit të studentëve dhe kërkesave, vazhdon të jetë dega e preferuar Fakulteti i Shkencave Ekonomike, sidomos dega e Financë Banka, po edhe dega e menaxhimit, sepse edhe menaxhimi sot është bërë i rëndësishëm, ka dalë edhe ai për te kornizave të një menaxheri thjesht një biznesi, sot menaxher kërkohet në të gjitha fushat, edhe në arsim dhe në shëndetësi dhe në sport, kudo në të gjitha fushat e jetës kërkohet menaxhim. Dhe ne jemi përgjigjur edhe me larminë e lëndëve dhe programeve që të formojmë një menaxher me koncepte shumë të gjëra se sa thjesht e konceptuar ngushtë si menaxheri i një biznesi. Natyrisht, ne kemi dhe një bachelor dhe master pastaj në informatikë ekonomike dhe edhe financiare, për ata që duan të thellohen më shumë dhe të bëjnë një drejtim. Natyrisht është fakulteti i drejtësisë edhe i marrëdhënieve ndërkombëtare, ku për herë të parë këtë vit ne fillojmë dhe me programet 5 vjeçare, pra fakulteti i drejtësisë me programet e reja bëhet 5 vjet, ai që quhet diplomë integruar, në mënyrë që ai që mbaron këtë shkollë të mund të jetë pjesë atyre që quhen profesionet rregulluar, sidomos fushën e drejtësisë. Pastaj do shtoja shumë interesante është dhe Fakulteti i Psikologjisë, ku ka disa drejtime që sot janë jo vetëm kërkuara, por dhe shumë interesante në treg që kanë të bëjnë me formimin e psikologëve, formimin e sociologëve, me shkencat e komunikimit dhe me Kujtojmë edhe njëherë që data 29 të korrik deri në datën 3 gusht është faza e parë e aplikimit online. Ku të gjithë ata që duan të vazhdojnë pa kaluar këtë fazë digjen për në fazat e tjera. Kështu është një fazë domosdoshme dhe shumë e rëndësishme. Në sistem duhet zgjedhin 10 preferenca, 10 universitete. Dhe mbas kësaj faze është faza e përzgjedhjes, ku mbi bazën e mesatares ata përzgjidhen nëse pranohen në X program studimi ku kanë aplikuar apo jo. Çfarë dallon stafin akademik të Universitetit Mesatar të Shqipërisë nga të tjerët? Më shumë se sa dallimi i stafit akademik, doja të veçoja mënyrën e punës së stafit akademik në raport me studentët, edhe me njohuritë e tyre. Ne natyrisht
përpiqemi që mënyra se si është organizuar edhe leksioni dhe seminari dhe gjithçka që ka të bëjë me transmetimin e dijeve studentëve, të zhvillojë mendimin kritik, të japi një urit më të fundit dhe më të reja, ta lidhi studentin me debatet bashkëkohore për ta ndjekur dijen në evolucionin e saj gjatë gjithë karrierës tij. Pra, më shumë se sa thjesht të transmetojmë dije në programet caktore ose në libra, përpiqemi të zhvillojmë aftësitë kritike, të zhvillojmë sidomos kreativitetin e studentëve në shumë degë dhe drejtime që ka universiteti, dhe në këtë pikë pedagogët janë maksimalisht të impenjuar për të futur këtë frym dhe për të pasur këtë lloj marrëdhënie me studentët. Për ta parë në të ardhmen studentin si një koleg të arshëm, jo thjesht si një të ri, i cili të jepën shablon dijet në mënyrë teorike, çka në fakt për gjë të vërtetës arsimin në Shqipëri ka vuajtur për vite me radhë. Dhe pyetja e fundit ka fluturon, por viti tjetër ende është i diskutueshëm për sa i përket mënyrës se si do të jetë mësimdhënia edhe në universitete. Jeni ju të përgatitur për variantin online, për të vazhduar online, siç edhe ka ndodhur muajt e fundit të vitit kaluar akademik? Eksperienca e këtyre muajve ishte eksperiment e veçantë, do thoja, por gjithsesi edhe përpara se të fillonte mësimi online, ne kishim disa elementë, sidomos me platforma online që shpërndajnë informacionin, që kishim integruar edhe një pjesë studentëve, natyrisht ata më të interesuarit, por eksperienca këtyre muajve na bëri që të jemi shumë ndryshe dhe më të përgatitur për vitin e vazhdim. Besoj që nëse do jetë situata e tillë, të paktën dhe semestri i parë, në mos qoftë në 100% në një pjesë konsiderueshme do zhvillohet online, dhe tashmë kemi përgatitur dhe platformat e duhura për komunikimin me studentët, për vlerësimin e tyre, po mbi të gjitha ato lloj platformash që shpërndajnë në mënyrë më të lehtë dhe më të aksesueshme dijen dhe informacionin sipas lëndëve përkatëse. Unë uroj suksese edhe për vitin e ardhshëm akademik, por edhe për këtë periudhën e verës, e cila për juve s'duket të jetë as pak pushim, sepse ju jeni intensivisht duke punuar për të pritur studentët e rinj, të cilët do t'i bashkohen 3500 studentëve që ka aktualisht Universiteti Mesatar i Shqipërisë. Ju uroj suksese edhe një herë në këtë vit të ri akademik. Faleminderit që ishit këtu. Kemi rritur në fund të dashurmiqe edhe për sot. Faleminderit edhe juve që qëndruat me ne. Së bashku shihemi në programin e ardhshëm. Ju kujtoj në fakt që duke nisur nga nesër, programet tona do të vinë në një format tërësisht tjetër, duke qenë se është edhe java e fundit e transmetimit të këtij sezoni televiziv. Kështu që shihemi nesër në një studio të re. Elëm surprizë zbulojmë nesër. Kalofshi bukur, mirupafshim.